Protesta në mbështetje të shqiptarëve në Maqedoni do të mbahen edhe në Tiranë dhe në Prishtinë. Protesto kuqezi është slogani i lançuar në mediat kosovare, ndërsa njoftohen vend demonstrimet në Prishtinë, por edhe në kryeqendrën shqiptare Tiranë. Protestuesit bëjnë thirrje për demonstrime paqësorë për të kundërshtuar dhunën e policisë maqedonase ndaj protestuesve në Shkup, Tetov, Gostivar, Dibër dhe Struk. Shqiptarët që jetojnë në Maqedoni po protestojnë prej disa ditësh kundër dënimit të akuzuarve për ngjarjen e liçenit të Smilkovskës, ku u gjetën të vrarë 5 rinj maqedonas. Për këtë ngjarje policia vendase akuzoi 6 shqiptarë, të cilët u dënuan me burgim të përjetshëm nga gjykata e Shkupit. Për revoltat e shqiptarëve në Maqedoni reaguan edhe qeveria e Shkupit dhe liderët shqiptar, por deklaratat e tyre ndezën më shumë debatet rreth shkeljes të së drejtave të shqiptarëve nga qeveria maqedonase. Edhe Tirana, zyrtare në një deklaratë të pak ditëve më parë, dunoi dhunën e ushtruar në protestat e Shkupit, ndërsa Bashkësia Ndërkombëtare kërkoi dialog për të shmangur konfliktet ndëretnike.